Shkurte Fejza për sëri i këndonuses se djallit. Këngëtarja shumë e dashur për publikun Shkurte Fejza është shumë aktive në skenën e muzikës. Ajo, për festat e fund vitit, ka lansuar një këngë së bashku me Të Bijen Gresën. Kujtojmë se Shkurta ka shumë këngë duke i kënduar nuseve. Por, ajo këtë radhë vjen me këngën dedikuar nuses së djalit, ku titullohet Reja Jem, që bazohet në jetën e saj, madje në një frazë është kështu. Reja Jem ty të dua si e vlad, me këtë qëllu nuse dukat. Për më shumë, dëgjojeni këngën duke klikuar në linkun në description. Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.